Është zhvilluar sot në pistën me tartanë në stadiumin Elbasan Arena kampionati kombëtar i atletikës për moshat U13 dhe U16. Fokusi i Federatës Shqiptare të Atletikës në këtë aktivitet nuk kishte tek rezultatet, por pjesëmarrja e fëmijëve. Rreth 200 sportistë të këtyre moshave garuan në disiplina të ndryshme, duke arritur edhe rezultate të kënaqshme. Sekretari i FSHA-s Nikolin Dionisi vlerësoi pjesëmarrjen e sportistëve të rinj, duke deklaruar se qëllimi i federatës është t'i afrojë të rinj të përqafojnë atletikën. Ky aktivitet zhvillohet më shumë për promovuar fëmijët dhe sidomos kjo U13 është sipas orientimeve të Federatës Botërore që aktivitetet bëhet në formë loje. Gjithashtu ka një të mirë sepse në të ardhmen sa më shumë atletë do të kemi të vegjël në këto aktivitetet e U13, U16, aq më tepër do të kemi nesër në të ardhmen që mos ngelet atletika vetëm me tre sportistë që është Luiza Gega Izmir Ismaili dhe Franco Burej, por ne gjithmonë kemi prurje sa më shumë. Dhe nëse ti nuk punon një strategji afatgjate me fëmijët sot, nesër nuk do të kesh atlet rezultativ high performance. Sportistët e rinj u shfaqën entuziast për pjesëmarrje, ndërsa u shprehen se ëndra e tyre është të përfaqësojnë Shqipërinë në arenën ndërkombëtare.